Atër përshëndetje të gjithë, falënderit shumë që keni ardhur në këtë takim të thirrur nga drejtori, nga pronari, trajneri, shumë i respektuemi, zotri Latif Recepi. Bëjmë mas hamat për delin të jemi. Lotë, mirë është që shtu me full zërtarisë kanera, dhe nëse në more pak ma se rëzishtë. Hadate, vazhda, vazhda, vazhda. Atër, më lejone që t'jo prezentoj projektin më të ri të Lotës. Projekti i ri... Hajde, po valot, hajde. Me projekt ri, me sene vene. A, im shef, tjeti im shef. Jo, me babë, se nësë pëm shefi, po që, sekretori t'jo kalzo. Edhe veç me fjollë t'ko, që s'pa fulli. Nejse, nejse, vazhda një jo para neve si si para voru. Që ka bo, mobil? U krypë dhe babë mirë është. Ajo u doshtë mu vejtë edhe unë për të këtë sen. Jo me mërë vesh edhe unë e njëjtë, si kur rinori siguron njëjtë. Bravo, shkrimtar, shumë mire ki, unë me ty jëmë, se kretë që këj sekri ka fojet, që këj sekri kretë i bën këto farë dalavere, që bali lotë me na marë i nati neve, e me na leqit, me na hek, po, adin qush, adin qa për mungshet një mene, shkrimtar, me doj, me t'janë zonë pritër një dit, aty pa aty për mas kur, të stadioni kur jënë të hiti fëst, e si t'hin këj mrena, na me t'janë shu qenin, edhe me t'janë shel derën. Kur pidojnë? A? Sot për dalim, bro. Si ta krymë këtu, me njerë për dalim për presim jashtë. O krymë, unë e përshkej për marë qenin, e ti moje sekretorin qëto e dhe me mua betë mësë na ikë. O krymë, a një sekret qësh je, a e mirë qësh për te i kalonë? Po getë në zbulu në birë. Po ala birë, po getë dikosh foli. Pas ka shpi unë, a këtu mrena birë. Po pse i bish? Qysh pse? Djollit mi gjës birë, a? Gjomë janë njerë. Vashtë dati se për të hadreshi. Lotë, ju kërkoj fale, i shkon mirë me folja din me shqimtarën e sotën, se të jam njof trunin t'yne, po kom frikë më speqojnë dherin fëndë. Kësh be, që ta dhe, ha? Ja, vesh, li e për e të fa punë. Qef, kësha posë, ama ja, si janë këta si? Ja, ja, kanë gopi dojve, kilë që. Mirë, atër po vazhdojmë aty kombetën. Projektin të cilin do të prezentojmë sot i ka disa etapa. Qfar etapa? Me që i ka thusë, ka etapa, e shtinë pare në kërinë punë. Hajde, jetë më se ma zga. Po, fëndirit lotë. E thashtë të majinët i ka disa etapa, atër fillojmë me etapën e parë, ku është plani, është iniciativa, se si të zhvillojmë projektin. Ma ndaj vazhdojmë edhe në etapën e dytë. Po, hajde, sekretori, e pjeshtyje pak, hajde, se mërë të uskim, po hajde. Ku ne si staf gjithë jemi pjesë e këti projekti. Pastaj, vazhdojmë të etapa e tretë. Etapa e tretë ka të bëjmë e zhvillimin, pastaj është aty edhe shqitja. Lela, hajde, po është zërët e sekretori. Se pra burë, po më ishka rrëth e temës i këta qipnis. Pse nuk i bje temës të rrëth? Pse pëm shtim me të rrëth shpull në dedhët prendereve? Ta e ljopa budova, qka? E thjesht, be është, e thjesht. Prej biznisër që unë i pësidej, hëtel qomen, disa aksione që i kam të siksti, shëfirim, janë në grëmbullu dhe porë aty, e që të porë, po du më ishtin në dërktim. Se ta shverës na lëjt s'ke. O që ashtër, s'ke në lëjt. Stervit i ke marrë rol, shtë që ju dëni me punu ta shëtutin në objektet mija në dërktim temi. Kush ju bre? Mos në kërsnën një vend, në jena për aktor të utit, kalavesh. Bravo, Josh. Pse bre lëjt, po më cilë i mërë burë. Kur që nuk thash veç pyke bona? E di, po pak më bërë nërvesë këta, pak kërë kështë e hongre të hinë në penaltë. E kush me punu në dërtim të ari, o lotë, o na? Ma u marë bukër se nuk jam për këtë punë, o lotë. Ma se jam djallë asrejti mas 7 qikav, kur punë me turë s'kom prejko, lotë, veç futbol këm lujtë. Ma u lotë, mës ma bërë këto, o në burë. Ti më farë rrinë klub, në gjithë ma durën, nejtë në klub, u dalë më krejtë, veç për ty. Tha, par roga, par roga, hajtë par roga për lujna. Më fondë po që është për më pështë me punu në dërtimtari i mu. Ma o lotë se zbanë, mos ma kesh për tërë besimin ta më o lotë. Pa që ka nere dhe në fëtë arë nërë? Kur ta me që qenë në gjuje, e lotë, ku do të me gjuë bre? Pa nuk bëm bre josh me mytë qenën, pëse do të me mytë qenën, ha? Pën? Jo la bëm se, ta vraj bre qenën dhe ta se usi. Bile që të kërbatat e biblioteka, kështë qa pa posa dush, ka ardi femës i nervës, pa dal pe mal beretën, pe shruj nervëzën ta, bam, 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 bërë një dretë një gruela, të bërtetke. Aje, nërmanë, aje, nërmanë, edhe kiko shpirti, ane, e, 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 rështë të këmë qortë, rap, të këmë bërtit, sekretorë, për që nga në gruja 60 djetë, qashtë të me, cikë shashti, sa këtë të fërë. Veç po mindrën ti, matë baba.
Mirë, jotë, atër po vazhdojnë e përshkoj deri të shtëpia se i kom dhe punë. Fandire qëmë. A të vidhën e sekre? Ku, sot? Të shtëpia jotë edhe? Po, qëka do me lypë të shtëpia jam? Po, cilëna që nena ka shtëpia? Mirë, gajta, të vazhdojnë e cefë. Hajtë, mirë pofshë. Për një me balësh e mirë këa? Pa, bolit, a mirë të. Josh, që me shkje më ka kusë dishka? Që pa tharë? Qa pasat jaush? T'ka orë një e majlë. Pe kujna? Pas ka orë prej unë ho me mobile në Ferizaj. Po thot për një faktur t'i shka me pagu. Pse me pagu faktura, po në s'ko morë sen për tyne? Edhe pas ke një termin një urat dëndajt mu t'aku me ta. Me ta? Jo, me s'ko një ngurë fratakimi. Dhe se petikësh, qujo, fëmi. Nga e qëto. Rinar, a të vje dhone? Hajde më re. Ku më ardhë? Po të shpia ju të dhe që anaj cilë nga ka pak. I mësë me mita ti mu se ta i grësh ta i. Mu ti ma. Nuk më dhe si që kesh liriptar. Nej, se të lojmë këtë më abet, po t'i këthemi qasaj temës që e patëm. Apo shkën ti me marë qanin reksin, une po dalë pja boj pritën sekret, edhe po t'ja lëshojmë qanin, po t'ja mshelim dere në të masakran. Shumë ke huqë, so, Adam. Përshëndetje sekretar, që faturën që e kërku? Përshëndetje fandirit, a mëj me po? Po në regull? Po mire, emni i blirë se të është efcelota, efcelota e bën pagesën. Të lutëm, a mund të zhvish këtu adresën, se mobilet nuk kanë më shku në stadion, po kanë më shku të unë në shpinë, shpitre. Në regull. Ndroje, falim i ndirë, shumë. Që po prasë të për faturë? Unë tute bre lotë, unë tute që a duhle o lotë, a duhle me blinë diçka që a bo. Njeri keqë. Që a bo lotë? Së të dhe more, atë më zonë atë vilë, atë më zonë akë të vilë. Ja, lotë, është nëjë keqë koptim. Ja, për më vjen keqë, po unë duhle për mobile, po ta që a bindru mobilet në shpitre që më dollë. Pse lotë që? Mos raj se e dhëmpit. Që së të dhe more, pe këmë përse dhe vjeti ke bo. E dhe so harbet dhe të me të zonë. Po, edhe ti, a dule ti diçka me ble? A qka? Ja nuk dule me ble edhe këtu se e posh një e-mail që ka orë dhe oshës. Po. Ma i mu një keq. Na mën t'kina ke ble? Na mën t'ani. Përshëndetje, që kur në t'ani. Po, fa ndirit, që fa ndirit, që fa ndirit. Ka ma fakturin? Ka ma fakturin të? Bile, bile, bile. Ta spikoj, lot. Shumë që le gojnë? Shumë. 13.500 euro ke mon mobilje në Amant Klubit Futbolistik FC Lota. Vroje, lot. Vroja qenin, vroja të pabesin. Lot, është t'i këshkëptim se dësha me të spigu, po kur shkujmë në stadion t'a sërëj. Se anë me nuva, be lot, se nuk po më amrim. Thash adin e bojna me kompenzim, t'i minohen më po rëndë rrug. Adin që shtu, kom dosh me t'a thonë, po nuk po t'a mundësi. Eh, di që t'vroj. Se pa më shtemet hangër drejsi, këtë me t'bo bira, bira. There gazetor që të me njerë, konferencë për medzë. Qysh, lot, gazetor t'mi ti në Ferizaj? Qështu e there pa thamone që të thuj kalze e lokacionin të una hum mobilen, Ferizaj dhe t'vin duke konferenc për media. Pa jo, velo, nuk përnë se nuk kina asë për çka mitirë, asë nuk kina lujtë, ashtë asë kur gjë. O, zët njën pa tham there. Po, për çka o lotë? There, pisi kështë. Po, që minarë. Jasha. Hajde, vla, që ka jeni goti? Po, latë, që ka krisin a thire. Azu, majnë e damënd herë, sa di këmë thirë këtë të una hëvë mobilin Ferizaj, ku une të dëshmëj me fokë të gjolla që e këmë zonë sa bitin të vidhë. Qekëm a faktura, nëmën të fcilotës, adresin këtyne këja u ka dhonë shpiz dhe, i ka rajtë. Hajde, tash mbi peshti me kalzu,
Qysh në zona dhe vjetë, hec. Ma bre lotë, se dollum kes në si klub atin nuk... Hajde, hajde, mësum shërë dhe hes me fojlë të qysh në zona të vjetë. Kalzaj o ketë publikut, hajde. Ka ndodhë në kesh koptim? Hajde, më mësum bëtë adrejshë me që ku kam berejtën këtë? Po, po është e vërtetë, më në kom dorës të mobilje për veti, si më dollë në shpitre, i kom përësit, po... Pa ta bom plana dhe në që mi të regu lotës, ma ndej, po nuk po ta mundësi. E unë ishtë me marrë vesh, a? Po dhe lotës e thesha, adin, ma mundësën ti me pagu me këste, adin, mi nalë prej rogës. Me këste? Po dhe. E, ala hile për so keme nuk me këty. Po me nesha me lotë, adin, me më bo me një këst më jura, adin, për 20 vjetë, i biki dikun nga 56,25 € me minon në rogë. Dhe ma unë ti kam pletë shpinë me mobilu me 56 € në mund, a? Po ta është që qenë mundësit e minja, lotë. Kërështë të sharë o gështë të nështë tonë, e? Po, me të kalëzu drejtë nuk po ta mundësi se ti edhe, adhe nuk u takum, edhe e di që ki shpirtin e minja, lotë, adhe e di që nuk ma prish. E altina, e desh vore, kam. Ja, nuk i ti. Gjosh të kodër për mu, gjokë. Po, 6-4, kolaj e ki me gjokën e ke gjithë këta gjyna. Pse, me kanë se pas na kolaj e në osuat? Qe, me kanë se ki kolaj, me qëta dy as gënat që qëtu qe. Po me juve dyve, a. Po ju dytë bashkë mu bo, në veç vetë ju mu ju sus. A e nive qëta shlirus, veç a e nive. E që falio e unë kjo, bre? Kur që shlimtar, bo, më dy veti shutojmë ka dhe të shuta, qe e që jep gulla ma shumë, qe e fitën? E qa fitën? A fitën aj titula, aj para, aj sen. Kur gjas fiton në shlirimtar, veç jep gola fiton lojën, qikash? A, ja, babës, nuk kam vullnetën, e di pa fitun aj pare, në isen, nuk nga ojën e. Ju, a? Në isen që dë një djemë në mujmi a udhoni mundësi juve. Qfare? Për shemull qaj që fiton, me marrë diqka. A, e bojna me ka 500 euro. 500 euro? Po! Që po, a jene cigurt? Po, po! Po, po, cigurt e no. Veqën e centin s'ta kam. Oso, a daj se ishti këtë në foj, daj dhe ti veq a dhe me shtu n'gol, se për punën e porëv që këm kimu. Qështë punën e futbolit le ma ti mundor, te edhin që on e luj këtë s'farë. Hajde, Rinar, urdhë në dilëm n'gol atë, hajde, hajde dilëm n'mejdan, push ka top të boft. Djem, nuk kam qef me ka një keqë, a e një cigur për ka 500 euro. E, të mërë ka pjene më n'gol atë, se po të myti boft sa shkel, ma... Ej, ej! Hajde, po shkojmë. Dil ti n'gol unë e shëtë i parë. Hajde, sva. Ma marrë drejnin. Brutalje dota. Mirë ja vonë sekretarit që e morë ftyrën publikisht. Po më pëlqen dota që kenis me mbjell mend se të ka qkryga i pjesë. Tash edhe qatë kam vjetë është edhe me bro dhe pohën mirë shumë. Ja mirë ja bono. Se veç të qfyë sene, mbi peshën njerë. Qërja u shqit venë, Allah, ila pa të kujtena i sen. Qërja mirë? E ja sen, Allah. Qysh me sen, josh? E pas kanë të shu pak është e vërteta, mo, që të okon? Rosti moska! Ja ty besë po kujtuhet. Qysh me josh pa të kujtuhet? Gjorin e minë që stana, të kujtuhet që ta... Pa të nërrej shërbimet slavë e ruse. Ta në nëse i dëllim notën aty, ne i patëm të meru shkitë që të. Pa. Ja, aji, ko ka rast tjetër. Që kjo rast nuk pun kujtuhet. A, ja, o shmer. I ke shumë kejtë, si që drumi peshve t'je bon. Që të patë e si në shkije si në thi. Që e lidhë është në shkije si në thi. Po, lo, të ti ma di rastin dhe mëne. Të bej si më ka pas shkirt kamionit, ta shë po harroj shumë sene. A, ba, ja, o shmer, vete në unë, ja. Ki që kalëzëti për këti jetë bëllë, datë të më të heri plakëst. O kër i lufta shëqërë, janë isë më këfil pak, të hangër drej që të shkeli kamioni. Me që e pa të posat shëferin e kamionit, dojtë nonës e qka? Ja, kërkush nuk u konë kamion. Kamioni u konë vetë, une dolla mi qilë dyrë të garoshë, des a i ndjerë dhe ordën ka shkeli. E, mërë, jëmush. Jëmush janë unë, që është e vëlla. Ëh, në unë fanë zeti. Ëh, farë të bëllimi u kalëm. Ish! Që, për një që tonë, nartë nolë të rëjë pak se një. Opa! Ah.
Ele mă regiște în zdrau licheț. Zdrail. Bravo, bravo, basta un atmi și vieta, ia, hele pe. Pe niște rihai de ornene. Dăm la trau, că e ni ele coci. Drenaș. Ce bag trei? Pașa zău de ce ai leut. Ce ai cum ce business și tu pașa speța și ia basta una. Porta basta una trau, ta vera una îmi șcăcărdun pașa zău te. O leut, pătuna izin tot pe tot numărul. Tu nu se bai fmie leut. Kështë kështë apen? Ljotë, a jetë sëmë se pëmë shkoj ka njerëva. Qërë me këtë pa felka? Ebe Josh, kjo është një li shek jemi për ta njëftu të nosë, kjo drenushi. Drenush, kjo është Josh, a veteran, dhe s'të jemi. Gzevem. E, drisë që të honë, ha. Alla i lapo ko pun këta, pa më nëzirë e shishë. Pasha zërë të ljotë së më bojë dore. Së më bojë dore se konkurenca shumë e madhe sytë për mlenë miqilë. Po, jeti drejt, po të shumë e të konferenca, me atë vëmësane me futbol, po që ka të lidhë me të pëse? Allohi bojë! Nëjse, me të kalëzu drejten, së tash jam pak keq, po e gjeni zgjidhe lota këtë jetë apete ojka futbolit, i së me të më nishi lota e këto. Lota, a jetë se nuk jem të mujtë me dëru, po më shko njerëma dhe po të tukna pe bëjnë e skandal. Jesë, mas në shenë e këshur të. Në pak dhe arbe jorë. Këta se i miro, gjeli miro. A të dëgët pak qështë e durë t'i kohë pak t'lak t'a gjithë, për i miro. Hajta për vjetë e lotë të ratë e ishë të, t'a gjeni pëzit minë. Ku më lotë? Qefë se lotë. Po pasha, zëti, me gjithë qefë isha urë, veç me më largu për kësoj tezgë, pa pagu në dreqë. Aja vlen me lonë tezgë, mësë sa kom investu në këtë biznesu në. Të dëgjë, të dëgjë, të dëgjë, të dëgjë, Ish me dhe një bastan me rrët, të mirë, të homë rrugës. Durët, më të ofshin, leot, më së të ofshin, në njerë, u kënë vëqike punë. O, leot, me një dhe ka marrë në kjerë, ha? Pa bëjo është më se batë mollë dhe te se këtë duke që shtë, se dhe mu më shkeke nejë në fillim, për të nekon po që është i bukë, nuk ka. Leot, që këtë deli mirë? A të mërë që tomë? Mërë që tomë. O, leot, Rinar, bëll më po shallojnë se o ka vjen me mbjell. Vjell, dhe që krej, na i hupe 500 nera. A valla, vetë dash të djem. Ju thash, moni djem se shumë jenë, je po dojnë ashtë që gjithë i pare. Cëllat pare? Ju më cëllat pare? O vetë të saktu të shumën e vlo, 500 euro, a mi pare? O ti zotni, me kanë ke lujte? Mi sotin. Po lëpja sotin, qa po me lip mu? O tarosh, po na i hinëm bashkaresht kësaj sfide. Bobo stori e hen vetë këtëm vefar sfidav. Kështë që ban qa dush. Ako për i ketë që jam bo zoti hajre. Pare. A mujna na i qush me kompenzim mja bo? Qëfar kompenzimi bre musë mljallë? Qitë mi pare, cuat musë mazgat ma shumë. O që balilon, balash! Maja! Qa bo balilon? Balash! Që rinuri përna qëtë haraq mu e tarit balash! Në kesh me mën. Ne bilota se thu vetit, qifti dhe nërët me cit haras. Lepi ti këti haras. Nësëm që lepi pa tham. A ma haraqin? Ja, ba, ja. Ashtë një të minë sa treva me konë ty bërë në përgjizit për bërë. E qërë dohet, balesh? Qe qërë dohet? Hajde shpe, të qërinë. Jetë. Qe gujnë, qe gujnë? Qështë që e ashtë i beritin gujnë edhe këtë përgjizit. A ma balesh mu. Mo posh zë të lotë mërë qëtë! Mo! Sosu! Sosu të hëmë të drisi. Ue, jo, mërë. A të rëgë, e? Ja pështu, ma lotë, se në shrapën ka prejkë. E, le pak një plumë, mërë, në fak lije, mërë. A pa dhamë? A, ja, ja, mirë, mirë.
Më falë, Gjaja Shar. Me ma këtë se pa të hadreqi. Gjëmë janë njëherë. A zërë, djemë. Këtë këtë është drenushe. Në shekë jam e këmë njëhtë, ma herët e këmë morë më janë gjitë dërën. Drenush, përshëndet dhe me lejtorët, me këtë e në ekipa jam. Në dëmë la drofë të lotë, për era përsh për vikan. Këtë mashi, këti sa dihume për vikan një qikë. Kësmet, bëmë të dhe ajo. Lotë, në kam bimë bëmë në që e morë i shtonë, se nuk ju të vujtiq me dërë. Qorë me ushë. Pra, pozicionin e drenushit të FC Lota halone këkon vendus, po duhet me privu diqka, asë lejtora në ikon tjetër, e këshyrim kësmet. Kush Lot, kush futbol? Kësë masha gjendina, nuk jam në për futbol. Lotin e më për najtë të antene, najtë të antene, në gullav. Jes, farë të antene, ja, hajde njëherë privujna si futbolist, ta në këshyrim. Gjua edhe kësh një tap? Oh, në mbre, oh, mi qka së mbrevuve. Që me përmetohen Lot? Qënë tuk, hajde me gju. Për më rëzdi? Hajde. Këtë me shqitu? Që shko me shqitu, të jabesh 7 metra përt! Ba Lot! Ba Valo, nuk jam për kësë fërtën e! Le krejt! Nëm, është ka i bona vetës, bëllë mirë kështë e bëstonat. O, për vjen me kaj si qike vëgjel. Për të hongë të drejtë që të hongë, ha. Për banë bre pak ma burë në orën një kashë e kësë e marë pune, që ke kje kështë, e të në kësëve mojtë i mbët në ty. Nesër krizë diqka, me ty me njës lufta, me qiftin tamë. O, Lotë, unë nuk jam për futbol, unë jam për ne kam kacela, naj volleyball në plazhë, naj se nuk jam, unë për kësi sene. Shit hong të drejtë, shit hong të hong. E Lot, kape shtinën thes, shtinën gëpek edhe hopet i konë. Pa ja beja, ose kja mos, nuk ka me shtinë thes, atin që mës me po rrugën ka të thejet. Lot, gëm, unë e mëj me kontribu në klubë shumë njura. Unë e kam masterin për dizajn interior. Mëj lejtarve, një stilizu flëkt, një bo manikyr për dykyr për alujës, këtër sen, Lot, nuk më jene. Qësha kim kësi master në shkollës, a? Po qëshja, Lot, tre masteraj kam. Edhe shetë që e bastona s'tan të rrugës. Qa me bërë? S'ma mora dhe mua, babë, një master sa janë të nejë qështu. Se dikur po bëhet vënd, ta në laj njëri s'po ko vakt. Edhe onë tre mastira i kom. I kom lu qyshet e më këtë atë murit. E për babë nuk pëtë vinë sa mastira. E të shtu të s'po dhe. Ljot, apo bëve në ikon nëjë dësh, se va lohi qëllë e më bërë. Që që ti e kemë një qeshme, shka fatit e shpijet në përkaj. Tu, a? O, për shkaj Lot, ndirëshëm, për shkaj për vladit i këshpirt, amel që ja kam. Shkoj va Lot, tëngë. Tjem, do shumë jo thonë edhe diqka. E kam një surpriz, shëndë dhe qëndë për juve. Hajde pak ma gjollë tje. Nuk ka sen, dhe në për pune. Hajde tash, një drenësh, një qenë atë dhe pak. Me t'janë zonë pritër një ditë, dy pa ty për mas të stadioni kur jenë t'u hiti fëst, e si t'hin këmë rana, na me t'jallë shu qenin, edhe me t'jam shelë derën. Kur pi dolmi? Ha? Sot pi dolim, t'i shkëm me... Kur pi dolim? Sot pi dolim, t'i shkëm me reqenin, unë pja bëj pritën. O kur i dhe ne po shepe marë qenin, t'i moja që tonë, ajde me mua bet, me kësi sene mos na ik, edhe... U kry... Nëjse atërë, po vazhdojmë, ju kërkoj fale se patëm një ndërpere. Projektin cilin do të prezentuim të Lotës, i ka disa etapa. Le, përshëm të krejta, la ide dhe ti. Pa pëse me burë, përmi shka rrët. Le, përshëm të. Aksion. Atëherë, vazhdojmë edhe njëherë dhe ju kërkojmë falje për këtë pengjecë që e patëm. Projekti cilin do të prezentojmë sot,
I ka disa vita, disa vita. Atërë mirë, po vazhdojmë dhe ju kërkojmë falje për këtë pengesë që e patëm. Projekti cilën do të prezentojmë sot i ka pësa etapa. Etapa e dytë është pjesa tjetër e financave. Mandej në etapën e tretë janë disa cilat është shumë rëndësi me i përmend. Palje me poshë allove, palje me poshë dyrën e manë se këto, laka, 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 laka. Pa pse me zetni? Mirë, atëherë po vazhdojmë dhe ju kërkojmë falje për këtë pengesë që e patëm. Aksion. Atëherë po vazhdojmë aty ku mbetëm dhe ju kërkojmë falje për një... Ne duhet 100% që ti jemi... Për dhe me shënë të ola ile, po zërë dhe topa, stopa, stopa. Pse bre burë për këtë zanonë si këtë që plisë mirë orë, rrëth, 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 temës. Pse nuk për bjetë temës të? Për shpitamin të rej është transporti. Falimderit shumë. Ajtë bëne korrigimin që po preson është. Në regullë, pra. Faliminderit. Mirë. Ne, ku, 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 transporte mobilet me shku të unë në shpinë, shpitrej. Jo të stadiumit. Faleminderit. Vi që adresa më në pru. Po, po, që. Bërë kërëzimi që pëjë prasë të, faleminderit. Në, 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 jo shumë, zinjamon, zinjamon, zinjamon. Ku me lotë zëmë të të? Në mëndë këna jebëri? Në mëndë të. Kërëzëm vetje, që ordënë. Faleminderit, shumë, faleminderit. Ama shumë fakturë? Qa se, që pëshë? Ama fakturë këtë? Bërë, bërë, bërë. Lotë, këmë doshtë me ta... E unë i shtesh me marrë vesh, a? Po, po dhe lotë, se të isha, adin, ma mundësën ti me pagu me këste, adin, me nalë prej rogës. Me këste? Po, dhe. Për sa vjetë? Po, me nua, me lotë, për 20 vjetë, i bike dykun ka 56 euro, 25 tonë. Bonikat. Po, mund këmë në e ke lotë, ka 56, ka 20 vjetë.